Iden. Të kishe thënë ti, Alba, këtë ide që po i jep ti. Klodi e dhash para, unë do thoja, "Okej, Klod, super, aj ta vazhdojmë iden gjithë bashkarisht." Ama une kur e dhash te i divanet, aj ta bëjmë buxhetin bashkë, odha zërin e para, ti ishe i pari që kundërshtove, Klod, se jo. Jo, se ti. Tani pse kundërshton Albën, vetëm se është Alba, kur e pas ke pas njëjtin mendim si Alba? Pa e ke pas njëjtin mendim si Alba, Zoti qoftë pse me më ty, inshallah, Zot kundërshtove? qetësohesh, e mëson me dëgju. A e kishe- Inshallah, Zot e mëson me dëgju. Shiko, Alba. te divane, ti po e lexoje zarfin. Te divane. E dhash iden e bashkimit. Përse e kundërshtove Albën kur e dhash iden e bashkimit, për cilën dakord ishe bashkë? La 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 la. A kundërshtove veti pari? Iden e Albës shkove bëre edhe ti se jemi të gjithë të mençur. Po përse kundërshton Albën? Kundërshton Albën kur jemi një mendim me Albën, na jep këtë përgjigje. Pse e kundërshton Albën kur jemi një mendim me Klodi që ka Albën? ka fort. Klodi, pse e kundërshton Albën kur jemi një mendim me Albën? Po pse bën sikur s'dëgjon tani? Me ik, Alba, do të me ik. Po pse kundërshton Albën kur je gjithmonë një mendim me Albën? Tash është, këshyr, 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 veç këshyr, një sekond, këshyr i zgjidhjet, Po pse këtu menojnë me do shmangesh buxhetin tani? kolektiv, Shmangesh. se cili ka marrë 8 paketa cigare. Pasha Zot, E mëse ne i vinë këtu pasha mbajnë mu Zot. shesin moral për Ta kishte- cigare. Hajde Unë të e ndajmë thash edhe për të hile. divanet. O, hipokrita. Thash për të divanet, ta bëjmë bashkë. Ku t'ulem me më? Ta, a thash për të divanet. Busqeshja. Ej, a pasa do liminës, edhe se Thash shpit prete cigare, divanet. i mur këtë cigare. E le që kjo aty suni përzijet Po, po, kërkush. ja tani vi direkt. Shyqyr që e don, për shyqyr që muni farë forme se këtu na e Pas pronën. dite ka me zonë gjumi. Këtu na e pronën. Për zotin, e thash për të divanet, Klodi kundërshtoi i pari. qyre ba, qyre Kur ka ardhur këtu që ka thënë edhe Klodi mendimin tim, unë se kam dëgju Klodin. Normal, se ke dëgju. Tani, kur e thash unë iden prapë për zdyti timen, pse Klodi nuk tha o Alba dhe unë e thash këtë ide? A ishte i pari që më kundërshtoi? Mendimin tim e zjati ai. Okej, dakord jam. Qyre ba, qyre bu. Ko gabimi me Alba shpejt shkoj. Po është gabimi. Ta s'dun pranojnë kur Alba jap ide. Apo ideja bashkë s'ka për këto Alba mo. Ama Klodi, përderisa e pas ka pas iden me mu, pse më kundërshtoi para gjithëve dhe vazhdoi iden vetë aty që ta bëj ai sikur pa le kush është. Ta se ka kupton? bo labi. Po pra.